Një artikull shkencori i revistës Science tregon se gjuha shqipe dhe populli shqiptar janë mbi 6000 vjeçar dhe autokton në trojet e tyre. Do t'jemi me profesor Amime Mushën dhe Xhevat Lloshin për të kuptuar më shumë mbi origjinën indo-europiane të gjuhës shqipe. Studimi që ju përmendët është një punim serioz i kryer nga një ekip i tërë studiuesish, ku përfshin antropolog, gjuhëtar, informatikan, arkeolog, edhe studiues të fushave të tjera. Edhe është një artikull serioz që përpiqet të ndriçojë historinë e paraardhësve të popujve të sotëm të Evropës, shumicës popujve të Evropës. Ky studim që mbështetet në dhënat gjuhësore, siç thuhet aty në leksikun bazë të 161 gjuhëve indo-europiane dhe në të dhënat e arkeologjisë dhe në analizat e ADN-s që bëhen, arrin disa përfundime që vërtetojnë, si thuash, ose mbështetin pohime që janë bërë edhe më parë. Në vitin 1986, gjuhëtari francez André Martinet ka botuar një libër me titull Des steppes aux océans, do me thënë nga stepat në oqean, duke pas parasysh që, duke thënë me këtë që para rendësit e popojve indo-europian, kanë banuar diku në një hapsir midis detit të Zi dhe detit Kaspik, në stepat e Kurganit, i thonë kësa, dhe pastaj janë shpërndarë prej andej në valë të një pas njëshme drejtë Europës. Dhe si pas Martinet, kjo shpërngulje ka nisur rreth 7000 vjet më parë. Kjo përputhet pak a shumë edhe me dhënat e këti studimi që thotë se ky popull i hershëm indo-europian, që ishte një bashkësi fisesh, ka pasur një gjuhë e cila aty nga shekulli 9 deri nga shekulli 9 dhe i 8 filloi të diferencojnë në gjuhë të veçanta. Qenë dialekte shumë të afërta si që janë dialekte tona, për shembull toskrishtja dhe gigrishtja. Tani pse quhen indo-europian këta? Termi është thjesht konvencional, geografik, për të treguar popujt që shtrihen nga India, do të që flasin këtë gjuhë dhe shtrihen nga India, bile që nga Uigurët, kufi me Kinën, edhe deri në Portugali. Do të prandaj janë quhetur indo-europian. Më parë ka pasur termi atëherë ariane, po këta janë me ngarkesa raciste, si thua. I kanë quhetur gjuhë ariane, sidomos gjermanikët, aty nga fillimi i epokës së bronzit ose nga fundi i epokës së fundit neolitit të vonë, që i thonë. Do më dhenë që i bje një 5.000 vjetë, në para herës së re i bje 3.000 vjetë, mi fjarë. Nga kjo epokë kanë filluar televizit të nda në degë. Një degë mori nga Azia e vogënë, zbriti, do më thënë kush Turqia sot, që e degë anatoliane kjo, edhe këta ishin hetët, ose hititët që e në, po të lexosh anglisht, hetët, dhe më gjua hetë e ka qenë ju indo-europiane. Një degë tjetër mori për nga Lindja, edhe është dega indo-iraniane, dhe një degë tjetër mori nga Perëndimi, kësaj dege i përkasin gjuhët si armenishtja, greqishtja, shqipja, gjuhët slave, gjuhët germanike, gjuhët italike dhe gjuhët kelte. Tani kur themi që shqipja është 6000 vjetë e vjetër, duhet kemi parasysh një gjë. Ky studim ka këtë gjë pozitive që duke pohuar këtë gjë, sa i flet Albanian language thotë, duke pohuar këtë gjë, si thua, mbështetet ajo që thonë studiuesit tanë se shqiptarët janë pasardhës të ilirëve. Dhe kur thonë ata që gjuha shqipe është 6000 vjet, ata kanë parasysh edhe këtë periudhën e ilirëve. Dhe ilirët janë të ardhur në këto troje, edhe ata nga epoka e bronzit, do më thënë nga mesi epokës e bronzit, krahas me grekët edhe me italikët. Paka shumë kjo periudhë është me një fjalë. Kur themi gjuha shqipe, duhet kemi parasysh një gjë që gjuhët ndryshojnë. Do më një gjuhë mund të mbetet, si thua, me tiparet karakteristike të saj, rreth 2500 vjet, jo më shumë, pastaj ndryshon. Po këtë e provon për shembull greqishtja. Greqishtja vjetër që kaloi nga duke filluar nga shekulli 5 i erës sonë, kaloi në greqishtën mesjetare, që ishte ndryshme nga ajo greqishtja e vjetër, ose latinishtja me gjuhët romane. Edhe të ne, gjuha shqipe në të vërtet, si pas studiuesve, si pas gjuhëtarve, si profesore Qenim Shabej, profesor Shaban Demiraj, e të tjerë, pranojnë se gjuha shqipe duhet jetë krijuar aty nga shekulli 6
fundi i shekullit 5, fillimi i shekullit 6, sepse fiset, pushtimi romak, solli një përmbysje të situasht atyre lidhjeve fisnore, i shkatroj fiset, dhe në përplasjet me pushtuesit, kjo etni ka nevoj dhe për një emër, e këta i quajtën vetën arbër. Dhe arbërit kishin dhe gjunë e tyre, që ishte vijim i lirishtes, po me ndryshime. Kështu që Shqipja është, sa nga shekulli 6, për themi, është 1500 vjet e vjetër. Pra, jo 6000. Po, ana pozitive e pohimit që është 6000, është kjo që studiuesit shohin një vijimësi, si të thuash, nga fillimi deri sot. Pra, do më dhe që Shqipja është bi e ilirishtes dhe ne Shqiptarët jemi bi të ilirëve. Shqipja bën pjesë në gjuhë indoeuropiane, por zë një vend të veçantë, ashtu si greqishtja ose armenishtja, sepse qëndron më vete nuk është brenda një grupi si gjuhë romane, germanike ose slava. Në të trual që jetojmë ne Shqiptarët, jeta ka qenë shumë e lashtë. Për shembull mund të them që arkeologët tanë kanë bërë zbulime të cilat i përkasin periudës 100.000 vjetë më përpara. Do më thënë, në këtë trual ka pasur jetë për para se sa të vinë indo-europianët në Balkan. Këtu kishte popullsi të tjera. Kjo do të thotë që kur erdhen indo-europianët, i gjetën këto popullsi këtu, dhe përsëri po themë është njëjta histori njerëzore, si të thuash këto nuk ishin të ndara, u përzien midis tyre, më në fund morën e përsi popujt europianë, dhe në këtë mënyrë, nga gjuhët e këtyre popujve para ardhës e indo-europianëve, kanë ngelur në gjuhët e popujve balkanik, do më dhe Shqipes dhe të Greqishtes, mbeturina që ne i quajmë me një term nën shtres, ose substrati. Tash i vim të këtë termi i famshëm pelazik. Grekët e kanë përdorur këtë term, pelazgët, pikërisht për popujt para indo-europianë që i gjetën kur erdhen në Balkanë. Atëre, përse unë e kundështoj në mënyrë të prerë dhe shumë serioze këtë tezë. Në qofë se ne do të quhemi pelazgë, një term kreti pa përcaktuar, atëre do thotë nuk jemi popuj indo-europian. Nuk duhet të pranojmë teori pa asë një bazë shkencore të cilat në përjashtojnë si popull indo-europian. Redh vitit 1800, para e rësere, tashmë ne mund të flasim për Ilirën në kuptimin e plotë të fjalës. Grupi që ne e quajmë i Ilirëve jug perëndimor, një grup fisesh, janë baza e formimit të mëtejshëm të popullsisë shqiptare dhe të gjuhës shqipe. Ilirët patën marrëdhënie shumë të ngushta në radhë të parë me grekët. Dhe për këtë arsye ne kemi në gjuhën shqipe huazime nga greqishtja e vjetër. Unë besoj që njerëzit duhet ta kuptojnë drejtë që kur themi kemi huazime nga greqishtja e vjetër në gjuhën ilire. Kjo do të thotë që kjo popullsi ka qenë këtu, se përndryshe si do të kishte marrëdhënie me greqishtën e vjetër. Kjo shqipe ne e quajmë që nga shekulli i 18. Pse? Sepse deri në atë kohë është quajtur gjuha e arbërve, arbërishtja, sepse edhe vendi quhej arbëri, edhe populli quheshin arbëre. Fjala shqip, shqiptar e të tjera nuk gjenden emërtimi Shqipëri për para shekullit të 17 ose shqiptar. Te Buzuku ne kemi në shekullin e 16 përdorur vetëm fjalë ndaj foljen shqip, dhe nga e cila mendojmë që vinë pastaj fjalët Shqipëri, shqiptar. Si e shikoni përdorimin e gjuhës shqipe sot, dhe gëzimet që ajo ka marrë sot, a përdoret si duhet gjuha standarde? Tani gjuha standarde është një mesatare, si themi ne, një emërues i përbashkët për të gjitha të folmet që ka Shqipja. Para nga 72-shi deri në 90-ën pati një kujdes të madh për gjuhën. Pas 90-s ky kujdes ra, sepse u krijuan sa e sa televizione, nuk numërojnë tani sa televizione e sa radio ka, sa gazeta e sa revista. Më përpara ishte, do me ishte televizion shtetëror, ishin dhe 3-4 gazeta, Zëri Popullit, Bashkimi Puna, Zëri Rinis, edhe kaq, edhe ishin revistat shkencore. Tani u përfshi në ligjërimin publik një masë shumë e madhe njerëzish të pa kualifikuar. Sa vetë kanë mbaruar të zëmë për gjuhë letërsi nga ata që japin lajmet, do më dhe nga ata që situasht që flasin me publiku. Do të shikoni që ka shumë pak njerëz të kualifikuar. Dhe për kualifikimin e tyre nuk bëhet më asnjë, nuk treguhet më asnjë kujdes. Është për të ardhur keq që nuk ka kurfar kujdesi. Dhe kujdesi duhet të fillojë nga shteti në radhë të parë,
Pastaj shteti detyroi institucione shtetërore dhe private që të zbatojnë disa norma. Edhe aty autoriteti i medias audiovizive duhet bëjë të njëjtën gjë. Ç'të themi brezineri dom të rinj do të komunikojnë, nuk kanë shumë rëndësi ata që komunikojnë në celular ose në rrjetet sociale, ata pasqyrojnë edukimin që kanë marrë në shkollë. Ka një varg zëra që ulurin u prish shqipja, mbaroi shqipja. Kemi dy gjëra. Tjetër është shqipja si një tërësi mjetësh, rregullash për bashkimin e tyre, me historinë e tyre, me gjuhën e shkrimit të tyre, dhe tjetër është gjë përdorimi i gjuhës shqipe. Unë pajtojmë me të gjithë ata që flasin që po përdoret ke gjuha shqipe, po jo po prishet gjuha shqipe, sepse nga gjitha kjo që u thash më përpara, del fare e qartë që shqipja, duke filluar që nga periudha e lire e deri më sot, ka qenë gjithmonë në marrëdhënie me popujt të tjerë. Ne e dim fare mirë që për shembull në shqipen e sotme ka një numër jo të vogël fjalësh me preardhje latine. Po kjo nuk na shqetëson as pak. Ku është shkatruar, është prishur, është zhdukur gjuha shqip? Është dhe vazhdon të jetë. Shihni, domethënë, ju lutem shihni edhe për parimin e shqipes, pasurimin e saj, zhvillimin e saj për të bërë aft, për të përballuar teknologjinë e sotme kështu me radhë. Edhe një pyetje të fundit, na u desh artikulli i revistës Science për të kuptuar rënjët indo-evropiane të Shqipërisë dhe preardhjen prej më shumë se 6000 vitesh të gjuhës shqipe. Pse nuk ka studime në Shqipëri nga studiuesit shqiptar të gjuhësisë dhe të letërsisë shqipe? Ashtu si gjithë shoqëria shqiptare që ka kaluar një krizë ose është ende, sikur s'ka dalë nga kriza, edhe shkencat shqiptare, përfshirë dhe gjuhësia është në krizë. Ata që bën gjuhësinë shqiptare, Çabej, Domi, Demira e tjerë e tjerë, qenë formuar, shumica e dërmuese e tyre qenë formuar në universitetet jashtë, në Austri, në Francë. Kurse tani gjuhëtarët janë formuar në Universitetin e Tiranës apo të Vlorës apo të Gjirokastrës, të Korçës, të Shkodrës e tjerë e tjerë. Dhe kështu që formimi i tyre, ata s'kan parë një universitet të huaj, s'kan bërë një kualifikim jashtë ose mund numërojnë me gishta 2-3. Një së dyti është krijuar për shtypja tek ata që punësojnë në universitet që do të shkojnë në një katedrë, të punësojnë në një katedrë se ka rrogë të mirë. Kur në të vërtet, dikur ne nuk kemi parë rrogat, aq sa kemi parë atë, si thua, interesin, prirjen, shumë mungon prirja tani, si thua, mungon talenti, edhe sistemi i zgjedhjes e tjera tjera është i bënë që të këto dhe kënë student shumë të dobet, këshu që nuk ka interes në për departamente. Pra, është rënja e nivelit. Edhe mundësia e atyre që mund të jenë interesuar për të pasur artikujt. Mungon në aji që të shkëmbimi universitari librit. Më përpara, shkëmbenshin librat. Dhe ne dilim të fituar. Ne dërgonim një revistë, studimi filologjike, na vinin 5 revistat ndryshme, nga Amerika, nga Gjermania, nga Polonia, nga gjithë Europa me në fjalë, ku bëhe shkencë. Tani, ky sistem i shkëmbimit bibliotekar është shkatruar. E dyta, universitetet nuk kanë qasje në faqet e internetit që kanë në universitetet e tjera. Është folur diku që jo do lidhe me atë, me këtë, po praktikisht unë i kam pyetur, nuk kanë. Kështu që janë në errësirë, si thuash. Individualisht njeriu nuk mund bëja shkollën perëndim, bleve 5 libra, po nuk bëhet shkenca duke bler libra me fjalë. E duke pru me valigje. Më përpara ne e kishin këshu, vinde katalogu në bibliotek, edhe ato të bibliotekës një kopje e dërgonin çdo katedrë, edhe na vinin katedrën e gjuhës shqipe, i lexonim me tëra dhe u vinim një rreth atyre që mendonim ne se ishin me interes. Këshu që ishin shumë të pasura bibliotekat atëherë, kurse tani bibliotekat janë kthyer në arkiva. Domethënë janë libra që pozojnë pluhur atje, janë vjetëruar me një fjalë se duhet literaturë re. Ja shikoni ky është i korrikut 2023. Ky artikull te Science. Pra ishte e muaj që sapo doli, që ka 3-4 ditë që doli. Kështu është puna me një fjalë. Të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi. Edhe për mua kënaqësi.